Mirëmëngjesi shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Tirana për herë të parë do të jetë një koqire e samitit të procesit të Berlinit, nismë kjo e Gjermanisë në vitin 2014, në kohën kur kancelare ishte Angela Merkel. Përveç liderëve të Ballkanit Perëndimor, në Tiranë do të jenë edhe kancelari gjerman Olaf Scholz, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, e cila që mbrëm ka arritur në Tiranë, dhe presidenti i Këshillit të Evropës Charles Michel. Ndërkohë edhe kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti ka udhëtuar drejt Tiranës ku po merr pjesë në samitin e procesit të Berlinit. Në marginat të samitit, kryeministri Kurti do të ketë takime bilaterale, përfshirë atë me kancelarin e Gjermanisë Olaf Scholz, njofton zyra e kryeministrit. Kryeministri shqiptar Edi Rama ka mbajtur një konferencë për medje i shoqëruar me mysafirin e parë të samitit të procesit të Berlinit, që do të mbahet të hënën në Tiranë, Ursula von der Leyen. Temë kryesore e kësaj konference ishte antarësimi i Shqipërisë në BE. Megjithatë, ata u pyetën edhe për situatën në Kosovë pas sulmit të datës 24 shtator në veri të vendit. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen në konferencën në Tiran ka deklaruar se marveshja e Ohrit është themeli për pajtimin mes Kosovës dhe Serbis. Marveshja e Ohrit është ajo që ato që u arritën në shkurt dhe në mars janë baza, themeli për pajtimin nëpërmjet dialogut të BE-s. Është shumë e rëndësishme që si Kosova ashtu edhe Serbia të kthehen në tryezë për të normalizuar marrëdhënien e tyre. Dhe kjo është e vetmja mënyrë me anën e angazhimit, bashkëpunimit dhe vendi i duhur për këtë është dialogu i BE-s. Si pasaj, Kosova dhe Serbia do t'jen pjesë e bashkimit evropian, andaj duhet i kthehen bisedimeve. Ndërka që kryeministri Rama, derisa është pyetur nëse të hënën do të diskutohet çështja e Kosovës pas sulmit terrorist të 24 shtatorit, ku i vrarë mbeti rreshteri Afrim Bunjaku, tha se procesi i Berlinit nxit lirinë e lëvizjes së njerëzve, mallrave, kapitaleve dhe shërbimeve dhe nuk është samit për zgjidhjen e çështjeve bilaterale. Treka e punës e liderëve do t'i kushtohet edhe marrëdhënieve fqinjësore në rajon. Pra, hapësira për një diskutim të hapur mes të pranishmëve është e programuar, por nuk është një summit i cili merr përsipër të gjejë zgjidhje. Në këtë konferencë u diskutua edhe për sulmin e Hamasit. Sot në kryeqytetin e Shqipërisë në Tiranë do të nisë samiti i Berlinit. Tashmë kanë bërritur edhe delegacionet e para. Policia e shtetit atje ka bërë të ditur se për sigurinë e samitit janë angazhuar 1604 punonjës të policisë së shtetit, 400 punonjës të gardës së Republikës dhe 200 punonjës të policisë bashkiake Tiranë, thuhet në njoftimin e saj. Java që po hyjmë është përplot me zhvillime diplomatike. Përveç samitit të Berlinit që zhvillohet në Tiranë, kjo shtun do t'i sjell në Kosovë e Serbi 5 emisarët e huaj. Sipas njohësve të çështjeve politike për Kosovën, ditët në vazhdim janë shumë të rëndësishme. Vizita e emisarëve në Prishtinë dhe samiti i Berlinit në Tiranë zhvillohen 3 javë pas sulmit terrorist në Bansk të komunës së Zveçanit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se këtë javë kanë nënshkruar marrëveshje për zhvillimin e Kosovës. Këtë javë Kosova nënshkroi 3 marrëveshje me KfW-n gjermane, Qeverinë e Zvicrës dhe Bankën Botërore. Këto marrëveshje përfshin 61 milion euro për një park të energjisë diellore, 9 milion euro për të rritur efikasitetin e ujësjellësit dhe 9 milion euro të tjera për riparimet e ujitjes për të mbështetur fermerët. 79 milion euro të ndara në vetëm një javë për zhvillimin e Kosovës ka shkruar Kurti në profilin e tij në platformën X. Sot janë bërë 9 ditë nga lufta e nxitur nga grupi terrorist Hamas, numri i të vrarëve dhe të plagosurve po shtohet pa ndërprerje.
Ndërkohë, 10 ramira palestinez janë duke u larguar nga Gaza veriore, drejt pjesës jugore të teritorit, pasi Izraeli edhe njëherë pralajmëroi civilët të largohen para filimit të invazionit të pritur tokësor. Ndërkohë, nga Izraeli njoftohet për sulme të reja raketore të militantëve palestinez, si dhe të atyre të Hezbollahut libanez. Të ndëruar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, do të takohemi me informacionet më të reja në edicionin e orës 9. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.